Mirëmbrëmaj, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në emisionin TV Arkiv. Kemi për sot një emision interesant ose një emision kulturor të titulluar Biseda Jon. Është përsëri gazetari Ahmet Mehmeti, i cili na sjell një bisedë shumë interesante të një arbëreshi, Nikola Skazaferi, profesor në Universitetin e Bolonjës. Nikola, me sa duket, është ndodhur në Strugë dhe gjithë biseda është xhiruar në ambientet impozante bregut të liçenit dhe Nikola tregon për studimin e tij që ka të bëjë me muzikën e vjetër arbëreshe shqiptare, pra është një arbëresh nga Italia, një studim mjaft interesant. Ta ndjekim bisedën. Nikola Skaldaferi është arbëreshi italis nga Bazilikata, përndryshe profesor në Universitetin e Bolonjës në Ravena, në fushën e muzikologjisë, respektivisht në etnomuzikologji. Ka mbaruar studimet e muzikologjisë në Konservatorium për Kompozicion në Parma. Pas punës së tij si mësimdhënës në Universitetin e Bolonjës në Ravena, ai me një entuziazëm të flakt merret edhe me punë kërkimore shkencore në fushën e muzikologjisë në etnomuzikologji. Rezultati punës së tij shkencore hulumtuese nga lëmi i muzikës është libri i tij i parë me titull Muzika arbëreshe në Bazilikata, botuar në vitin 1994, libër ky që shpërblet me çmimin e dytë i cili ndahet për veprat më të mira në fushën kërkimore shkencore që dalin brenda dy viteve në Itali. Kurse në vitin 1997 boton dy vepra, muzika në laboratoret elektronike, për të cilin shpërblehet me mirënjohje si vepër me premisa ndërkombëtare në muzikologji. Ndërsa në bashkëpunim me dy folkloristë italian boton edhe veprën e tretë me titull Grur shumë, ver shumë. Kjo e fundit është vepër mbi zakonet, traditën e Shën Konstantinit Arbresh, fshat i lindjes së autorit Nikola Skaldaferi. Tani punën e vet kërkimore shkencore e ka shtrir edhe në trojet etnike shqiptare jashtë Shqipërisë administrative. Atë e takuam buzë liçenit të Ohrit në Strugën Pitoreske. Unë jam muzikolog e ndërsimi është mbi muzikës. Tani unë jam e bëj një ekspeditë mbi muzikës shqiptare. Jam shumë interesuar për muzikën e shqiptarëve që banonin jashtë Shqipërisë, që janë ndër shtetërat që janë afër Shqipërisë, që nuk janë brenda kufive të Shqipërisë, e shtetit shqiptar. Ardhja juaj këtu në Strugë, në Maqedoni, sigurisht ka ndonjë qëllim të veçantë. Cili është ky? Unë kam dy qëllime. I pari kam ardhur tani për festivalin KGO, që kam shkuar edhe vjetëm, më ka pëlqyer shumë e kam ardhur akoma dhe kam sjell një mik nga Italia për festivalin. Po unë jam dhe shumë interesuar mbi këngave të burimore, këngat tradicionale e muzika tradicionale shqiptare, që nuk është të punuar këtë festivali, këmi pare dhe
muzikë shumë e bukur, po ishe punuar në kishë kënga originale. Unë jam dhe interesuar të këto originale. Puna ime është një punë etnomuzikologike dhe do të bëjnë vetë incizime, do të marrë të kënga, të studionë, të analizojnë. Cilat vise të banuara me shqiptarë jashtë teritorit administrativ të Shqipërisë i keni vizituar gjertani? Unë kam punuar shumë me arbresht. Unë jam arbresht nga origina edhe kam bërë shumë studime mbi muzikën e arbreshtat që janë nga Italia. Pastaj edhe kam bërë studime mbi muzikën së çambet. E tani kam filluar dhe këta në Maqedoni, është e dyta herë që më du në Maqedoni. E do të përfundojnë me studimin mbi muzikës e shqiptarëve që janë këtu në Maqedoni. Në çfarë materiale keni hasur gjatë studimit tuaj, sidomos në muzikën çame? A keni diçka të veçantë të theksoni? Po, mbi muzikës çame kam incizuar shumë kënga, shumë kënga valle dhe kemi marrë sa përfaqe që kanë qenë nga ndërçam të Vlorës dhe ndërçam të Fierit. Edhe këtë tani jemi takojnë ata që janë në Greqi, se është një muzikë me shumë interes. Edhe është ka shumë kontakte edhe me muzikën të tjere të shqiptarëve, ata që janë në Shqipëri, ata dhe ata që janë jashtë të tjerë të vendës, si janë arbreshtës, si janë në tjere. Në çfarë ndryshimesh keni hasur, çfarë transformimesh të asaj muzike keni hasur? Ka shumë transformimesh edhe kur kanë spërngullur gjithë ndër këta vendë, kam pasur edhe kontakte me ata të vendit, me muzikat e tjera. Si edhe arbresht kanë pasur kontakte me muzike në Italia, që është të Italia, edhe kanë marrë beglja të këtë tjerët instrumente muzikore, edhe fjallët e këngave, edhe shumë zakona që ishën të vendit. Të popojve tjerë, apo vetë të vendit? Të vendit, të kini paljtë, nuk ju kuptohë njërë, të më faljtë, në fjasë arbreshtë. Jo, sajmë se ajo muzikë që kultivohet të kë popullit qamë, të ajo pjesë e popullit, është e përzirë edhe me muzikë greke, me muzikë slave, me muzikë... Jo, nuk është e përzirë, ajo ka... E ka rujtë originalitetin? Ka rujtë originalitetin, po. Po na mund të gjemi edhe sa karakteristika që janë originale, që e njëhet se është muzikë qame, nuk u ka pirëzirë. Muzika qame është muzikë polifonike, në Greqi nuk e kanë muzikën polifonike. Po, vetëm begljat janë si ata që janë edhe në Greqi, se ka klarineta, ka të tjeret begljat që na do të gjemi edhe të gjithë shtetrat balkanike. Po, polifonia është tipike qame, dhe gjuha është tipike, e këngat e tekstat janë tipike. Këtu për para kemi edhe një botim, një vepër tuajën, ku shkruan gruar shumë e verë shumë. Cili punim është i juj shkencor, kjo me ra? Edhe që ka ngërthen kjo në veti? Po, kjo është i treti punim që kam bërë, kjo është mbi arbresh. Këtu kam filluar me një liber mbi muzikës e arbreshve, se kam bërë një tërë punim mbi muzikës elektronike, kur mbarova punet, studime në Universiteti Muzikologjisë në Bologna. Këtë e kam bërë me dy studiuzet folklorit. Kemi punuar mbi një fshat arbresht, që është fshati të kam lindru Shënë Konstantini arbreshtëve. E kemi bërë një ekspedita mbi zakonet e këti fshatit, edhe me gjithë këngat mbi punëvet, dhe mbi, të nuk e disë e thoni, traditën, zakonet që ishin... Doket. Po, gjithë tonë. Kështë i botuar italisht, po ka dhe gjithë tekstet që janë gluhen, a thomi arbresht, gluha arbreshe që është ndryshon qik nga gluha shtipe, po të shumët kuptohet. Ju edhe vetë fatë se punoni në Universitetin e Bolognës, cili është angazhimi ju i ngushtë në këtë universitet? Po, tani unë atje jam i apëmësime mbi etnomuzikologjisë, edhe jam e mbarojnë një punë doktorati mbi muzikës shqiptare. Tani kam filluar këtë interes, do të mbarojnë edhe këtë tezën mbi muzikës shqiptare.
Gjatë punimit tuaj, a keni takuar edhe kolegë të tjerë etnomuzikologë shqiptar? A keni vënë kontakte? A keni zhvilluar në farë bashkëpunimi me ta? Po, unë kam takuar shumë etnomuzikologë nga Shqipëria, naturistë. Kam pasur shumë kontakte. Kam filluar edhe me Institutin e Kulturës Populore, me doktor profesora Gronqa Goli, që është drejtori, dhe me Ramazan Bogdani, që është studius dhe valvet. E pësaj kam punuar shumë me profesor Ramadan Sokoli, dhe aji më kam ndimuar shumë edhe të kisha kontakte me këngëtare dhe me instrumentiste shumë të revet të Shqipërisë. Dhe profesor Sokoli ka ardhur në Bologna, ka bërë atje, ka dhënë dhe vitin e fundit ka dhënë shumë konferenca në Universitetit Bologna edhe në Ravenna mbi muzikë shqiptare. Filluam një bashkëpunim që u shpreson se do të verë përpara, se tani në Itali ka filluar një interes shumë i madh për muzikën shqiptare. Dhe me gjithë problemet që kanë qenë me Kosovën, është ka filluar një interes që më parë nuk e kishim, se nuk për shembull nuk dihi se ishin dhe shqiptarë që ishin jashtë nga Shqipëria. Po tani zëmë fillë fjasën dhe për këto probleme, jo vetëm për problemet, po dhe për muzikën. A keni menduar për ndonjë projekt përbashkët me etnomuzikologët shqiptarë? Për tani nuk kemi, se unë nuk ka shumë që kemi filluar këto kontakte. U ka rreth një vit e gjithë që jam me punojnë të kjo fusha. Po dëshirë im edhe mëndimim është të kemi një kontakt me këta Shqipëris, po edhe me këta që punojnë këtu në Macedoni edhe në Kosovë. Për shembul në Kosovë kam takuar profesor Recep Munishi, që është shumë i njohur, i ka banuar dhe në Francë, kemi dhe shumë mit të mi në Francë, janë dhe mit të Recepit, edhe me të do të kisha një kontakt edhe me të tjere studiuzve që janë këtu në Macedoni. Në Kosovë nuk keni qenë akoma? Nuk kam qenë, po dëshirë im ishë është të shkoj në Kosovë. Vjet me që organizojmë një ekspeditë në Kosovën, po pse kur filluan gjithë, kur filluan lufta nuk pam më si të bëjmë, se unë janë dhe shumë miq të Kosovës që banojnë të fqatet Arbresh, kam dhe një studius atje që është miki imi, është profesor Anton Berisha nga Prishtina që tani banon e punon të Universiteti Kosenc, edhe me të ajë shumë miq dhe me Recep Munishi, kishim organizuar një ekspeditë, po pse nuk pam si të zhvillojmë, se nuk nuk kishte kushte. Nuk kishte kushte. Po nuk shpresojnë se edhe tek te viti që do të hinë, te viti rrit thomina, do të bëjmë një ekspeditë. Se është shumë, ka shumë interes tani, edhe është një punë që do bërë kjo. Ju hulumtoni vise të tjera të banuara me shqiptar. Por për spektatorët tanë do të ishte me interes të veçantë. Na flitni diçka për komunitetin tuaj Arbresh. Prej sa katunesh bëhen ato, sa banor kanë, me se merën, sa ruhet tradita, kultura, muzika shqipe, sa dëgjohet, sa kultivohet. Në këtë mënyrë pak ma gjërësisht në flitni. Ne shumë pak dim për kolonit shqiptare, për kolonit arbreshe në Itali. Falje vendri shumë se është në vendet të këmu kam lindur unë. Arbreshe të ju edini janë dhe në cilën pjesë ju? Italia jugore. Në Italisë jugore janë rreth 100 fshatë Arbresh. Gjuhën Arbresh e flasën rreth nuk dihet sigurisht se fshetrat janë gjithë fshatë të vigël, janë gjithë të shprishur. Na nuk kemi një qytet të madhe. Ku janë gjithë fshatë të vigël rreth 1000-1200 vjet. Fshati të kam lindëru, ja thom Shën Kostandini Arbreshvet, është një fshat që ka 800 vet. Është një fshat ndërmalet. E kështu dhe janë gjithë fshatet Arbresh, gjithë fshatet të vigjit, se kur Arbresh të kanë ardhur në kohën e Skënderbeut, në Itali kishin frikë se këta, thonjë se ishin bënë lufta, e i kanë vënë gjithë ndër vendet më të mbilur, mes maljeve, e nuk panë si të kishin një qytet e madhe, të vëshin gjithë bashkë. Po ki, dajtani janë gjithë fshatët të vigjel, janë rreth 990.000, si e thotë, 9.000? Jo, 900.
rreth 100.000 vet tani. Rreth 100.000 vet. 100.000 banor, po që flasin arbrishten. Flasin arbrishten. Po arbrishta është një gjuhë, është shtypa vjetër, që na nuk kemi shkollë për këtë gjuhën. Pikërisht ato desha të pyesë, si është organizuar jeta kulturore, arsimore? A keni seminare, a keni shkolla mësojtore për? Po. Është shumë e fshirë për ne, se na. Për gjuhën, për muzikën, për historinë e të parëve tanë tuaj. Është shumë vështirë se na nuk qeveria italiane neve nuk na ndihmon. Nuk kemi se nuk kemi të fuqishëm. Janë gjithë fshatë të vigjel të shprishur edhe tek shumë treva të Italisë jugore. Nuk kemi gjithë bashkë. Po kjo gjuha, na thomi gjuha, flasëm me thomi gjuha, flitet vetëm ndër fëmijët. Edhe unë e kam folur me tek fëmija ime, me vlezrit e mi, edhe me miqtë mi. Nuk kemi shkollë, edhe gjithë punat që bëhen janë punat që kemi bërë vetëm na. Në familje, brenda rrethit familjar. Në familje familjare, edhe ndër katundet, thomi na. Ndër katundet, po nuk kemi ndihmuar nga qeveri italiane. Po vetëm tani filloi edhe një ndërres shumë i madhë tek vitet e fundit. Edhe tani filluam të bëjmë këto botime, si këti botimi që kemi bërë, këte kemi bërë me universitetin në Kozenca, me la regione Basilikata, që është vendit e këgjëndet, është të këgjëndet dhe Shënë Konstantini, Erbrejshbet. Po, ka rreth 4-5 vjetë që filloj ki interesu dhe nga për këta qërën. Me gjithë atë e tjesh ose është një grup i të rinjve, Vatrajon. Vatrajon, po. Dhe me thënë, ekziston dhe një grup, dhe një shoqëri, kultura artistike, të cilat merën me kultivimin e traditës. Po, janë shoqata, janë shumë, janë dhe grupe që bëjnë dhe muzike në tradicionale arbreshe, që ndryshon nga muzika Shqipëris. Se tradita jonë, ka pasur dhe zvillime të ndryshme se ka muzika të Shqipërisë. Nga katundë ka një grup i tia që bënë muziken. Ju në Strug keni ardhur për herë të dytë. Po, herë të dytë. Si vjetë sigurisht do të merën edhe material që do tjetë me interes për hullumtimin të uaj, për punën të uaj kërkimore. A mund të nga thoni qka keni gjetur dhe tani, qka keni zbuluar? Për tani unë nuk kam zbuluar asë gjithë, se kam filluar edhe këtë punën. Por qëfar keni shënuar, qëfar keni grumbulluar, ata e kisha që bëjmë? Kam grumbulluar. Vetëm, për tani unë kisha këtu kontakte në Strug edhe kisha së miqë në Diber. Kam shkuar të sa fshate këtu afër Strugës, kam shkuar në Frango edhe në Diber. E kemi mbjedhur kënga dasmore, kemi mbjedhur kënga me dajre. Është shumë interes se kemi mbjedhur këngat të kënduara edhe vetëm tekstin i foljur. E se studimi im, studimi që unë do të bëjnë tani, nuk nuk është vetëm mbi muzikës, po dhe mbi tekstit. Se ka shumë lidhje me të tekste e me zakonat edhe të darsme që kini ju këtu me atat arbreshve, që kanë arbreshve edhe që kanë shumë të tjere të shqiptarë arbreshve që janë të këtë vendet e tjere. Po, unë kam parë tani se ka shumë lidhje, shqiptarët që janë në Maqedonisë kanë lidhje me arbresht. Po ki, kam lidhje se me ata që me shqiptarët e Shqipërisë. Edhe kur flasmi, edhe na thomi katundi, nuk thomi fshati, po thomi katundi, përshem, ishtë pari. Edhe ca zakone mbi darsimet që kam parë këtu, lidhën shumë dhe me ato që kemi në arbresht. Jeni një studius i ri, dhe mjaft ambicios. Shpresoj se njëherë tjetër, kur do të takohemi, do të kemi edhe plot vepra tuja, plot materiale tuja, të cilat do t'i grumbulloni, do t'i sistemoni dhe do t'i botoni në botimet veçanta. Juroj sukses. Faleminderit shumë, më falni për gjuhën e ime se nuk është... Ishte e mrekullueshme. Ju faleminderit edhe ju. Gjuha arbresht, faleminderit.
Grupi folklorik Dhëndurë të Arbërit nga Sicilia është themeluar në vitin 1995 dhe sot është përfaqësues i vetëm i folklorit shqiptar nga arbreshët e Italisë që mori pjesë në festivalin këngë Jehos Truk 98. Piano Degli Albanesi është një komunitet shqiptar vendbanim ky 24 km larg kryeqendrës së regionit të Palermës. Ora arbreshve, si që quenë vendbanimin Piano Degli Albanesi, është themeluar nga shqiptarët fisnik të shekullit 15, shqiptarët e kohës së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Edhe sot, pas kaq viteve, Piano Degli Albanesi, një komunë italiane, ka ditur të ruaj dhe të mbaj gjallë kulturën originale arbreshe. Do thënë se dhe bjëmri ishë në origjinë shqiptare. Në kam siguru me kam thënë tjerë njëzë, se ishte dhe vërtetja. Ma jemi shumë me bjëmret, një qikë të mrushur, ma shumë të katundi jemi jemi në origjinë shqiptare. Jeni nga Sicilia, arbresh nga Sicilia. Ta jemi. Cili vend është konkretisht, në thoni, ku gjindet aj fshat apo qytetë apo qëmë është? Fshatin gjindet 24 km afër Palermut, në Malën. Shumë i mlitur në malet dhe në mes malet. Është një fshat me origjinë shqiptare. Është i vetëm fshat apo i rrethuar edhe me fshatra të tjera që janë të banuara me arbresh? Në fillim ishin 4, ka ishin 4 fshatet. Në një ndaloj po jini, me që mbajti traditat dhe glufët. Edhe tjerë fshata kanë një qik pak glufë, edhe traditat. Di fshatë e zborën gjithë, glufë edhe traditat. Na kemi mbajtur të rritat tona, se i duham shumë. Tani, ju keni ardhët me një pjesë në festivalin e Strugës. A keni ditë diqka për Strugën më përpara? Se ka shqiptarë, se ka? Se dijmë, na dijmë. Unë që jam i vjetër ti se shqiptarë kam plënë të gjithë bota. Ku kam kaluar, kam i gjetur shqiptarë. Ma, se e dijmë se këtu kështë shqiptarë, kështu, se e thonë, kështu shumë. Shume që e kemi klënë, ju kemi knaqyre edhe se gluken e flasjen, nuk e flasjen e ndrujnë me sinë të Shqipëria, e flasjen e shtu njësoj si na. Ti lai si
Paula është udhëheqës i artistik i grupit. Paula, si quhet ky grup, kjo shoqëri kulturore artistike? Grupi im thuhet Dhëndurët e Arbërit. Prej nga ky emër, Dhëndurët e Arbërit. Unë shoh edhe vajza shumë, jo vetëm. Dhëndurët e Arbërit, kleu një emër që burëm e pincuam shumë. Dhe kleu, emri na jerdhi të krijet dhe se na bujëm veç këto kënga që bujëm folkloristik, bujëm dhe njëtë kënga që janë kënga sakre. Kishtare. Dhe se na jemi me religionin katolik-ortodosë. Dhe kur shohjëm se kemi njëtë dhe njëtë kostume kur të bujëm këto kënga, është një kostume si një veshur, shumë bukur, shumë serios. Dhe si shohjëm këta djem për këto vajza që vend të e jetësur të ti bashkë, erdi të kretë Dhëndurët. Dhe i burë me emri. Sa ko ekzistonin kjo shëqëri? Rupi jine, nani vete për para ka në 4 vjetë. Dhe kanë klënë tjerë grupe më parë se jine. Dhe jine drëngonjo për që kam klënë vete tjerët grupe. Dhe nani burëm të grupe që kleu grupe që do tjetë mi bukure, për që jemi gjithë djem për. Dhe jemi shumë të ngjitur njëri me jetër, shumë ledhur. Sa antarë numëron këtu? Këtu jërdhëm në Strug, jërdhëm dhe 16. Dhe të hora që ndruan një ta, kush një mëndvi për punë, kush pati tjerë problemë, dhe të gjithë do jemi në 30. Qëfar këngë është kultivoni në shoqërinë tuaj? Qëfar muzike kultivoni? Muzika që kultivojmë të bashkia jonë, është dhe jemi në Itali dhe kulturore Itali na mban sepre. Për që gjithë muzika që është në Itali është dhe jona. Po se na jemi më të qosme dhe kemi dy kulturë. Kemi kulturë në Itali dhe kemi kulturë në Arbreshe. E kjerë jemi për para gjithë këngat të Arbreshe dhe këngat të Shqipërisë. Kemi këngat të Horës tënë, që janë propja të Horës tënë. Dhe pranë kemi kënga që na ndrorëm e burëm tonat, arrangementet tanë, dhe janë gjithë këngat të kulturës shqiptare. Të gjitha viseve, ku jetën shqiptarë? Të gjitha trojeve, ku jetën shqiptarë? Të gjitha trojeve shqiptare. Mbram ju pam se ju luni në disa instrumente muzikore, shumë bukur. Do thotë se ju edhe profesionalisht mjereni me muzikë? Për muzikë, do të thomi se studiojë muzikë. I pari ju, studionjë muzikë dhe pënonjë me muzikën. Dhe të shumë të grupit studiojën në konservatorje, studiojën këngën. Dhe do të bujëm një grupë... Gjusëm profesional.
brëm Sabina këndoj këngën Shkodrane Lule Bor. Prej kur e din atë këngë? Po, unë të këngë e mësova dhe një të shokëri ku mirja pjesë kur isha fëmijë. Pastaj u rritëm, unë e Paolo, e bu e fonduam një të shokëri që ishte kjo jona. E unë gjithmonë kur këndojnë të këngë jam shumë emocionuar. Pse shohë se gjithë njëhtë të këngë e kuptojnë se jemi gjithë rënjët e një lizi, fëmina, e shumë i bukur. Këndoni edhe këngë tjera? Po. Cili është profesioni ju, me se mërëni ju, jeni studente, jeni... Po, jam studente, studio në Universitet Gjurisprudenca në Palermo. E pas taj kam të pasion për këngë në Arbreshe. Shumë bukur. Triko, triko, bez periko, sonde ishte të stugatë, sonde ishte të stugatë, Më prezentute edhe me një veshje, me një kostum popullor, jashtëzakonisht të bukur. Mund të ne spjegoni si quhen ato, cilat janë ato? Na do të kemi veshjet grave që janë shumë të vjetra. Dhe storia jonë thotë se klen prurë në Shqipëri 500 vjetë prapë kur na jarrërim në Sicili. Veshjet janë të huzarme dhe sotë. Dhe sot, kur të gratë vend të kisha, kur janë festat më të mëdha, dhe kur martonen, vishen mërë të festa, vishen mërë ta kostume. Dhe na, visu se janë kostume të tradicës tëne, i huzarjëm dhe për grupin tëne, dhe tëftojim traditën tënë. Festat janë shumë të bukura dhe janë shumë të... Atraktive. Dhe në Itali, të një konkurs që burin për gjithë kostumet të italese, kostumi jenë, që dhe tonë kostumin dhe traditën i Shqipëris, jarurje i pari, në Itali, kjo një shumë që në ndenon shumë, ndenon ne dhe ndenon gjithë Shqiptarës të jetë potës. Kostumet janë zëmë me kostumin që vunë në ditë gratë, edhe sotë gratë një skaj më të mëdha e vunë. Është gjëhone e zezë, është një kostum shumë simplicistë dhe është burë me një gjëhone e zezë dhe me një qipunë i zi. Pastaj vijën në tjerë kostume, është pampinija, është një kostume shumë i bukur dhe për ne janë gjithë të bukur. Dhe vjen huzartur në festat, është burë me një konë që thritet stampato brokato dhe pranë është vete gjipune dhe me gjitho pethka ven vune brezi që ishtë një cintur që vete vune të barku gjith are i artë dhe është shumë preciosë
Dhe me gjithë të ven vone origjente që si të pindaje, dhe janë shumë kulana, është kërkursari edhe anë tjerë shumëbese. Do kursa i vjen një gjithon që gona me kërore, është sempre një vestë me kërore, pero janë kërore që janë shumë të vjetra, për jenë bure me një shumëbes që i thonë tombova. Dhe i bujën gjithë gratë antrianet. Kombilet do të mësonen edhe sot sot i buhen të shurbese. Vajzat e reja, janë shumë të kërkuame të shurbese. Dhe kultura italishtë është shumë interesuar të këto shurbese. Ajo që është me bukura dhe vjen huzartur për të maftuar e gjithë është në Cilona. Është një kostumë rekamartur gjithë me duar dhe buhen gratë dhe i duhet shumë qëro. Buhen të i rekamarin gjithë gjëronën. E është kostuma me bukur e ajo që kostumë shumë, por gjithë e ashtë. Pascara, ai de voi, bella moia, ai de lune, moșe voi, ai de voi, bella moia, ai de lune, moșe voi. Këllushëm edhe për biset, edhe si në muzikë. Tani kisha dashur t'ju pyes për shtypjet tuja, impresionet tuja këtu, çka gjetët, si ju pritën njerëzit, këto veç e veç se cilit të thotë. Si ju pritën? Në pritën me zëmbrën e hapur ashtu si shokra të vjetër. Se më ndonjë në kemi patur të zotin në gimë, që ka në mbajtur ashtu, në ka dashur e në ka mbajtur si vlezër fëtetë se... Ju jeni në shtëpinë a gimit po? Jemi jo, në shtëpi të tjerë shokrëve që a i do të në ka vendusë. Jeni takue me zotin e shtëpisë, jeni takue? Keni kontakt me ta, bisedoni? Kemi kontakt me zotin e shtëpisë, kemi pasur kontakt me njerëzët të, der për der, se janë njerëzët që në duan. Edhe na i duham, kemi gluhën që këptonemi si flasjum, kemi pasur asë një problem, kemi ju knajtjur gjithmon, kemi shikuar gjyra që nuk mendojnë se kishë shikojnë këtu. Edhe si kaluam Shqipërin, Shqipëria ishtë shumë e kejtë e ke moment. Si kaluam Shqipërin e ardhëm tu, na ju duke dhe njësoj si kaluam në Zvicere. Struga ishtë shumë e bukur. Edhe ju jeni për herë të parë këtu. Cilat janë për shtypjet tuaja? Struga shumë e bukur, jo vetëm natural, po zëmre gjinde se shumë e bukur. Tu ndihemi në shtypje, të shtypja jonë, se gjithë jemi njësoj, gjithë një gjuhë.
burim shumë shoqëri këtu, se jemi shumë të gëzuar të jemi këtu, në këtë hall. Sigurisht ju vjen keq për shoqet tuaja që s'kan mund të vinë edhe të tjera të shohin. Po ju do të përcjellni? Po, një vit do të jemi këtu gjithë bashkë, të ftojmë bukurinë e Strugës. Paula, ju kishit mbram një porosi, një mesazh, cili do të ishte ai? Ona Struga është shumë e bukur. Për gjithmonë na do të tregojmë gjinde, kur të thonë, kur do të pjejmë për Maqedonjën, më në flasim po mejnë. Mesajë është një, na të kemi kontakt me ju dhe me gjithë, ju do nashtëm se jemi pëtër gjithë një gjako. Gjako që gjako i shkiptarve, dhe gjako që deshi historia dhe nëndajte. Ma jemi për gjithmonë me një gjak dhe gjaku nuk ka u burullë e nuk me mbohet të ujë, pësa do rojëm. Më falem derit dhe miru pafshim, mirave tjera. Miru pafshim. Miru pafshim. E jani gjinde, e jani vreni, hajdi që kemi na. E jeni, kopile bashkë, e një pëtoni, baloni me ne. Lotjen mi krahe të shpesura i bi, jen si kambaris, jen si rimenat. Sa ishe bukur gjithë gjimjat e di, jen imzimi mëmë se ta shuretat. Sa ishe bukur gjithë gjimjat e di, jen imzimi mëmë se ta shuretat. E jani gjinde, e jani vreni, hëgjit shke mina. E jeni, kopile vajzë, e li këndoni, valoni me ne. Falënderit që na ndoqët, natën e mirë.